Nga 10 euro është valuta e vetme për transaksionet në Kosovë. Periudha tranzitore e Bankës Qendrore të Kosovës ka përfunduar. Nga sot sipas rregullorit do të ketë masa ndryshkuese për ata që përdorin dinarin. Banka komerciale që operon në Kosovë ndërkaqën udhëzuar që t'i hapin lekë të reja në veri. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka folur rreth rregullorit të BQK-s për përdorim të parave të gatshme. Banka Qendrore e Republikës së Kosovës e ka sqaruar se qëllimi është ligjshmëria, transparenca dhe ndryshkimi i dënimit. Tha Kurti një deklaratë për televizionin publik nga Komenica ku po viziton këtë komunë. Kurti përsëriti se rregulloria për BQK-s nuk është kundër dinarit, por është për euron si i vetmi mjet pagese në Kosovë.